Apeshini, që ty jën veçhejat e porat njësjes dhe beles me s'dy familje. E po dhe flishonim bre një dresh atë gëja hongë që rejke, që është erë e shtike në shpe, a një thejke flishoni ja qes grus të thejke kofën për shdo sabak të fyrë gjyllës. A një thejke alë qëjnë zemjet, po të rejt bre ren, edhe e kullume, ren e kjeshe. Po ku ka shqiptor ditë sëti që qëtë ja qes grus kofën poshtë musafin? A që qëtë ja dhe atë të drute shpëretin. Shqiptori, bacës si t'vjen pi punës, burrat shqiptor, punën e por, kanë mushtrin, ka ëq, edhe mi qënë kopë qështë në naltë, edhe mi t'ishti gjishtë në hunë. Së mujë dzirë në qyra qesin të pe, e së mujë ja kërson si përë, dha, i qaj ke pëllke romantizma, këtë pëllemesh marë burri shqiptori, ta dha, ilja zëtë, të bojë nërvës fërë, të vandrisë. Që është të për... Opa! O, Gjyllë. Ha, jo, Martina, mujte. A ka shku biba? Për, shkaj. Për. Ani se pak për ujna pak më se skuka. Jo, pak më se hec. Ja, pak. Se shpejt e kreve këtë parë. Ja, pak për ujna. Për, pak për ujna pak. Qka për hec si kur më dhe i nërveti. Hadi. U, ja, mirë jam unë shumë. Për gjyë. Mirë. Qun dash me mgu mu për të mirën tone dhe të shëqniz në tënësi që është ma mirë të qëtë. A do që ishtë të nga të se knosh me bashkë, hadë? Për njetë t'i për në këmë se shumë mirë t'u knosh jem ka rikëte e me. Po thëllë, ha, qka që ka shpejt e kryjve për unë e drefur këna? Në mu knosh t'i atje unë e këmë, hadë t'i o që ishtë... Po shpejt pas ke kryj pun për thëmë. Po, në gëmë, se... E ka dhe punë shpët e shpejt, se unë jam që shto të nëhajti kuj punë shpët e shpejt, Gjyllune. Po nuk bën bësh që shtu si shpejt e shpejt, ka të punë do të dhe ka dalë dole, se tani mos i kryin dhe shkele shkë. Cilat ma ka dole në ty? Po i najnjohëm prej punëve ma ka dole. Hadë u që pak shtë. Jëtë, njetë nuk e kom, po dash për... Asi dash mu knosh, kështu mirë, shkët i në shpëtonu, në shpëtem edhe kajt bëhot mirë. Ha? Se bre për të... Ngëm. Oj, Gjyllë, e di se ti pak i e ka totë, është atë se mos përvjen biba, të nëzana, se se... Një me, zotë të kalzova dhe maherët e di se biba është i shtirë, është i gjië, zotë. Të kalzova dhe në maherët që je i shtirë për të zihër, si s'pes pa farën është. A të kalzova maherët? Yeah! Yeah, me e të shemë se fjallë janë tjo, do këtë ty ishte në përshpe, e të prekësha për mirë. E, shë mësë prekë për mirë, eshë. Jë, më e vishë në për... Mësë po, është azëtë ma tutës, në përkatë mund nuk e bajnë nëna, e sa herë e kam re, e sa, ishtash vërmër e kam re. Ishtash për mas luftë e përshë, ishtë të struju djekshën, të në të kështë të të rajnë një fjallë, mas luftë e kam re. Erë tha, Martin tha, mos letha një 20 euro bërgjë, tash për mërë, kur mi këtën, tha, mas një jove, tash për mërë mërë. Për një jove si pruni, për dy jove si pruni, dukur. Të za druka za teta, shtep një mim, e pare, e mënet të skam, që shme s'ki pare, e ta frenë shëpjak. I vringje, që në përë... O, dera, dhe këtë papipi. O, ku për dhe? Gjua, burë, gjua. O, ajo së bimba, mërë. Gjua, mërë, që marë trimi, këket i kështë të tonë të drezin, a zhjit e krevjet atë pivenit, po që? A sërë bimba? Jo, ku je marë të trimi, e? Po, esë nuk e kamë e për vetë, se mënet nuk më tukë. Se për kënë e ki? Ja, ma e stutë, ma mënet, vishar. Jo, zëtë i hecë. Kolla atmosferën tash po qumë është në shpetona. Apo që është ka dole? Qëtën? Po për që, vesh pëse tim shpetonun e në temë, në tërfurgin e pryvën e kryve punë, hajt tash! Pani, shumë. Hajt, Martin. Shumë do shumë shumë shumë. Atë përshopi bërë, atë puthë i herë. Qërë që apë të tëmë? Në puthë. Po, shtë të kështë, vishë. Po, vishë një herë bërë, thashë. Se ta ka shtë 3 shinonë në ty.